jam shumë i surprizuar që shikoj këtë serë, që siç më konfirmoi dhe Xhulia është nga prodhuesit më të mëdhenj në Shqipëri të fidanëve. Jemi shumë krenar që një student i joni që është aktualisht në master shkencor në agronomi ka arritur të ketë këtë lloj suksesi. Është vërtet shumë impresionuese. Këtu sot janë mbi 25 kërkues shkencor që vinë nga Hollanda, nga Wageningen, pra nga një universitetet më të mira në Europë në shkencat e jetës dhe të bujqësisë, dhe shumë vende të tjera, nga Austria, Portugalia, Italia. Dhe kjo fermë demonstron edhe një herë nivelin e bujqësisë shqiptare. Nivelin ku kemi arritur dhe që fatkeqësisht shpeshherë ne nuk kemi në gjendje që ta promovojmë ashtu siç duhet. Kështu që Xhulia është një dëshmi, jo vetëm e vlerave njerëzore, por mbi të gjitha është një dëshmi e përkushtimit e punës, ku së bashku me dy vëllezërit po menaxhon një nga bizneset më të suksesshme në zonë. Jam shumë i sigurt që njohuritë që Xhulio ka marrë në universitet i kanë shërbyer deri në far pike, por kjo është një thirrje që i bëhet të gjithë të rive shqiptarë që t'i kthejnë syt, sepse një sektor i tillë siç është bujqësia është ardhmja e ekonomisë shqiptare, e kam thënë disa herë, dhe unë gjej rastin ta komplementoj, ta falenderoj Xhulion, jo vetëm që ka zgjedhur Universitetin Bujqësor Tiranës, por që ka zgjedhur nëpërmjet punës vet të jetë fytyra dhe shpirti dhe figura e atij specialisti që duhet të jetë. Unë uroj vetëm suksese, por shpresoj që të rit t'i kthehen sa më shumë bujqësisë. Sigurisht, kjo është një demonstrim i asaj që ne po përpiqemi të bëjmë. Me programet e reja me Bokun, sidomos me programet e agronomisë dhe me programet e bujqësisë digjitale që tashmë janë në fuqi që nga tetori, ne këtë po kërkojmë, që të ndërthurin teorinë që po marrim në klasë me prakticitetin këtu. Ne me Xhulion kemi rënë dakord që edhe shumë student do kryen internshipin këtu për të njohur më nga afër, sepse kjo është vërtet një ndërmarrje që vërtet të bën krenar për çdo lloj aspekti. Për ne është kënaqësi që ju jeni sot këtu bashkë me ne të na shihni nga afër se çfarë ne bëjmë. Këtu është një ambient siç mund ta ketë një bujqësi e zhvilluar në vendet më të mira të botës, Hollanda, Gjermania apo ku e di. Domethënë është një ambient që kap të gjitha parametrat e Bashkimit Evropian. E munduar që të ecim me hapjen e kohës. Universiteti Bujqësor na ka shërbyer patjetër. Ne vazhdojmë sot dhe praktikojmë. I bëjmë thirrje të gjithë rinjve, ktheni syt nga bujqësia sepse është e ardhmja jonë dhe është një sektor që duhet mbështetur nga të gjithë sepse është prioritet për vendin tonë.